Aici cu Ghiela Big Bang pe aceea faia cu Mătrouă. Cușa. Zogu! O Zogu! Que faz aí, patrão? Maior de cuja, maior profundo. Ah, fecha. Nu te gândi ce nu cam un șoc. Nu că e Facebook la are, dar la are și îi face. Cuși un cam un șoc atunci.
çura e! Çeşani e, ata kalama e dorit. Ver çim şaro! Ba e, ki pozit. Ver çim şaro! Ey! Ver çim şaro! Ho, ho kango! Bardi ata kalama e, çoğa kalama e. Otte, da çim şaro! Bakayım.
Problem. Čo bolo? Siede. Mír. Ať máš ty, budeme? Čo bolo, mír? He? Á, meči nege. Po mel... Mel basale. Á, me peči. Jo. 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 Mira aquí, popo, yo pa. Yeah!
Valla. Profe. Durum zor ya. Profe, a ty se to smíte kůžilo za to, ale je mi to. Pa, pa. Opět!
rast. Neće Profek, zuvalo! Zbija! Gaat dat Pechino dan? Libraša Romeo, Libraša stadiume. To pignoli. Už pi stadium, Libraša. Отдай!
5 metë. E? Edhe pjesë parë. Sa një një për një? Për një një lajmë. Ma s'tyre, po lu të këtu është një dhe gjima. A t'je e vedhë atë është që shumë shumë. Po e prestër, po t'e prestër! Oh, yeah.
Oh,
Ai lo dhe respekt që po ndjek. Thank you.
Bravo!
Thank you.
Zogo! Я хочу, чтобы он был...
Pera. Ô, Teo! Teo, vou ali na chave, deixa aqui. That's it. Olha.